Për shëndetje, fillojmë simin e qytetarisë për sot. Sot do të trajtojmë një temë e cila titullohet Kontributi im për komunitetin. Të kontribuosh për të tjerët do të thotë ke kontribuar për veten. Pikërisht fotot që unë kam vendosur në slide tregojnë vërtet mënyrën se si ne mund të kontribuojmë për të tjerët, ndërkohë që kemi kontribuar për veten tonë. Për shembull, nëse ne protestojmë për një mjedis më të pastër apo për të plotësuar nevojat tona, do të thotë që në këtë mënyrë ne kemi kontribuar për veten, por kemi kontribuar edhe për të tjerët. Nëse ne kujdesemi mbjellim pemë apo pastrojmë mjedisin ku jetojmë, përsëri në këtë mënyrë kemi kontribuar për të jetuar në një mjedis të pastër, jo vetëm ne, por dhe antarët e tjerë të shoqërisë. Sot jemi në një kohë pandemie dhe mbajtja e maskës është diçka e domosdoshme. Kjo për veten, por edhe për të tjerët. Pra ne në këtë mënyrë mbrojmë veten nga virusi, por gjithashtu mbrojmë edhe të tjerët. Pra kontributi jon për veten ton është një kontribut i vlerë edhe për antarët e tjerë të shoqërisë. Çfarë është qytetaria aktive? Qytetaria aktive ka të bëjë me veprimtaritë e përditshme, pjesëmarrje në shkollë, në familje, pjesëmarrje në aksione pastrimi, në aktivitete apo nisma të ndryshme, gjithashtu të qenit dhe antar në grupet vullnetare. Për shembull, të ndërmarrësh një nismë për pastrimin e mjediseve të shkollës apo lagjes ku banoni, do të thotë ti jesh një qytetar aktiv, ti jesh senator dhe të ndihmosh në zgjidhjen e problemeve të klasës apo të përcjellësh zërin e klasës në qeverinë e nxënësve, është përsëri një shembull i qytetarisë aktive, apo dhe ti jesh antar i grupeve të ndryshme vullnetare, ku ti me vullnet të lirë bashkëpunon me qytetarë të tjerë për të përmirësuar jetën e komunitetit, apo për të ndihmuar personat në nevojë, apo persona të cilat janë dëmtuar nga fatkesi të ndryshme natyrore. Shembull, si mund të jemi ne qytetar aktiv? Të shkruash një letër ankesë drejtuar bashkisë për shërbimin e pastrimit, apo për një shërbim jo cilësor, tregon që ti je një qytetar aktiv. Tjetër, të jesh senatori klasës e thame dhe më lartë, ndihmon ty dhe klasën tënden të përqosh zërin e tyre në qeverinë e nxënësve, të mbrosh interesat dhe të kërkosh zgjidhjen e problemeve të klasës ku ti bën pjesë. Tjetër, të bashkohemi me një grup ambientalistësh për të pastruar qytetin, për të pastruar një park kombëtar, për të pastruar plazhet e vendit ton, apo dhe të organizosh një nismë për të pastruar mjediset përreth shkollës. Dhe kjo është përsëri një mënyrë se si ne mund të jemi qytetar aktiv. Po tjetër, ne mund të ndërmarrim nisma për konkurse brenda shkollës dhe kjo është një nismë shumë e bukur që ty të bën një qytetar aktiv, por të bën dhe nismëtar për organizimin e një aktiviteti në shkollë. Gjithashtu, organizimi i nxënësve në aksione pastrimi, që ne këtë gjë e bëjmë gjithmonë, është përsëri një mënyrë se si ne mund të jemi qytetar aktiv dhe të ndikojmë pozitivisht në përmirësimin e mjedisit ku jetojmë. Ti jesh qytetar aktiv, do të thotë të bashkëpunosh me të tjerët për një shoqëri më të mirë. Ti dhurosh kohën tënde, ti dhurosh energjitë tua për të përmirësuar jetën tënde, për të përmirësuar jetën e të gjithë bashkëmoshatarëve apo dhe qytetarëve të komunitetit ku ti bën pjesë. Ndihma ndaj të tjerëve në komunitet është shumë e rëndësishme. Por, rëtësi për përmirësimin e komunitetit ton, ka dhe sjellja në mënyrë të edukuar, të jemi të sjellshëm, të jemi tolerant, të jemi bashkëpunues, të respektojmë të tjerë duke i dëgjuar ata, apo dhe të pakësojmë konfliktet dhe zgjidhjen e tyre me marrëveshje, pa kaluar në mënyra jo të mira për zgjidhjen e konflikteve, janë përsëri mënyrat e të qenit qytetar aktiv, por dhe një qytetar i përgjegjshëm, por gjithashtu një rëndësi të madhe ka dhe buzëqeshja në fytyrën tonë. Pra ne duhet jemi të buzëqeshur, ne duhet jemi tolerant,
Ne duhet jemi mirë kuptues me të gjithë të tjerët. Në këtë mënyrë, do bëjmë të mundur krijimin e një ambienti paqësor, një ambienti miqësor, ku të gjithë do të jetojmë të lumtur dhe në harmoni me njëri tjetrin. Një thënie shumë e bukur e Charlie Chaplin, një ditë pa buzëqeshje është një ditë e humbur. Për këtë arsye, dhuroni më shumë buzëqeshje, më shumë dashuri, më shumë mirësi. Këto sjellje ku përfshin mënyra e sjellje është toleranca, mirë kuptimi, edukata, e folura me etik, shpesherë neglizhohen, por janë pikërisht këto sjellje që tregojnë qytetari. Ky ishte mësimi për sot, faleminderit.